asnjë firmë vlonjate nuk është përfshirë në projektet publike. Gjë kjo që ka çuar në krizë sektorin e ndërtimit dhe po ndikon në ekonominë e shumë familjeve që kanë të ardhura këtë biznes. Deklarata vjen nga kreu i dhomës së tregtisë në Vlorë Arben Breshani, i cili thotë se në projekte si lungomare, bypassi apo dhe projekte të tjera, angazhohen vetëm kompani jo vendase. Asnjë firmë ndërtimi e qytetit të Vlorës apo të rajonit të Vlorës nuk ka marrë as edhe një fond publik. Në qoftë se do të flasim për shembull për lungomare, në qoftë se do të ishin 3-4 firma të qytetit të Vlorës, ajo do kishte një punë gjithë më me cilësi dhe më me ritëm në këtë drejtim. Prandaj duhet gjetur një mekanizëm që të afrohen, për shembull me bashkim firmash, me një tendë të drejtpërdrejtë që mund të japi vetë qeveria. Ka plot mënyra për të stimuluar firmat vendas. Sipas Breshanit, tenderat e punëve publike zhvillohen në Tiranë dhe kjo është një ndër arsyet e krizës që po kalon sektori i ndërtimit në Vlorë, ndërsa i kërkon qeverisë të gjejë mekanizma për t'i nxjerrë nga kjo gjendje. Duke u marrë vetëm me banesa firmat e ndërtimit, nuk e kanë atë CV-n e plot për t'u angazhuar në këto tendera. Por dhe dyta ka të bëjë që tenderat zhvillohen vetëm në Tiranë dhe nuk zhvillohen fare në qytetin e Vlorës. Të paktën duhet të ketë disa tendera lokal që të zhvillohen edhe në qytetin e Vlorës. Pas ndaljes së ndërtimeve dhe mosshitjes së apartamenteve të ndërtuara, të ardhurat në këtë sektor janë ulur ndjeshëm. Numri i krahut të punës nga 5000 punëtor është ulur në më pak se 1000.